Të lezër e motra, unë gjili i sotëm si pas e lukajt, në asjel një njarje shumë prekse nga mrekullit e Zotit tonë Isu Krisht, i cili, si që në thotë unë gjili dhe unë gjilori i sotëm, lukaj, ndërkohë që po i afrojë qytetit të Nainit, a i shenjë një karvan njerësish të cilët shëshëronin një grua, ishte e ve, i kishte vdekur i shoqit, dhe të vetme një gjë që kishte, ishte djali i saj, i cili i kishte vdekur. Mendoni këtë skenë, kur kjo nën, e cila ka humbur të shoqin, edhe me sakrificë ka rritur djalin e saj, tashmë përballet përpara faktit që edhe ai, e vetmja gjë, drita e syve të saj, ka humbur. Imagjinoni dëshpërimin edhe hidërimin e kësaj nënë. Sigurisht ishin bashkë me të për ta ngushëlluar, edhe për ta inkurajuar ndoshta. Por është e vërtet, dhe të gjithë mund ta marrim me mend, se sa e vështirë dhe sa e pamundur gati mund të jetë ngushëllimi i kësaj nënë. Ndërkohën që Krishti afrohet të bashkë me apostujt e tij, ne e dim shumë mirë që për Zotin asgjë s'është e pamundur, por gjithashtu e dim që për Zotin të gjitha janë të ditura. Perëndia e di gjithçka. E di edhe se çfarë do të ndodhi me ne, kush do jetë ardhmja jonë, madje kush do të jetë edhe fundi i botës. Për këtë arsye, edhe Zoti ndoshta zgjodhi këtë moment kur ky kortezh po dilte jashtë qytetit për në varrezat e qytetit për të varrosur këtë djalë të ri. Zoti afrohet. Edhe si që ndodhë shpesherë në jetën e tonë, edhe në jetën e njerëzve, në fakt në jetën e gjithë njerëzimin. Në momentin që neve mendojmë që gjithçka ka mbaruar, ndërkohë që ne shikojmë që edhe bota ku qëndrojmë edhe ajo tundet, edhe pasuria jonë një ditë mund të rënohet, por gjithashtu edhe marrëdhëniet tona në një moment të caktuar mund të cënohen, mund të dëmtohen, madje edhe të prishën. Në ato momente krize të mbëdhaja, të forta, atëherë njerëzit kanë gjetur forcë tek Perëndia. Nuk ka asnjë arsye tjetër, sepse njeriu duhet të vazhdojë jetën kur përballet përpara këtyre fatkeqësive. Është vërtet që ka njerëz që mendojnë që besojnë tek Zoti dhe në momente provash, sfidash, ata përballen përpara dilemës se si ka mundësi Zoti lejoj që ky person i dashur, ky person i mirë ndoshta, të humbiste jetën. E ndërkohë ndoshta janë njerëz të tjerë të cilët bëjnë shumë gjëra të mbrapshta, bëjnë shumë mëkate, e megjithatë ata mund kenë shëndet, e duket sikur përparojnë. Këto janë dilemat e çdo njeriu përpara situatave të tilla. Por Zoti jo pa qëllim i lejon sfidat. Zoti jo pa qëllim e lejon edhe të ligun të veproj, të na tundoj, i lejon edhe fatkeqësit. Sepse nëpërmjet të tyre, në radhë të parë ne kuptojmë natyrën tonë të brisht njerëzore. Ne kuptojmë se sa të dobët jemi. Nuk kemi asgjë të sigurt ku të qëndrojmë. As shëndetin se kemi të sigurt, as njerëzit tanë të afër nuk i kemi të sigurt, edhe vetë jetën tonë nuk e kemi të sigurt. E vetëm gjë që është e sigurt për ne është vdekja. Dhe vetëm gjë e sigurt për ne është që jemi mëkatar. Dhe njerëzit që e kanë kuptuar këtë, njerëz të cilët jetojnë me besim, njerëz të cilët përpara Zotit të kuptojnë që asgjë nuk meritojnë. Në qoftë se ne kemi gjëra, e kemi sepse janë dhuratë e Perëndisë. Gjithçka është e Tij. Në qoftë se ne kemi një merit, është merita që ne nuk kemi ditur si ti mbajmë, si ti përdorim ato, dhe si ti jemi mirënjohës ndaj Perëndisë. Kjo do të thotë që ne jemi vetëm negativ, por duke e ditur natyrën tonë, duke e ditur brishtësinë tonë, ne ndjejmë nevojën për Zotin. Ne ndjejmë nevojën për hirin e Tij.
Ne aty do të gjejmë fuqi, aty do të gjejmë forcë, aty do të gjejmë shpresë. Madje, aty do të gjejmë edhe kuptim për gjërat që ne na ndodhin në jetë. Qofshin këto gjëra të mira, të bukura, të gëzuara, por edhe ato gjëra të hidhura, të trishtuara, dhe ato fatkeqësi, të cilat janë të pashmangshme, siç e dimë të gjithë bashkë. Por Ungjilli i sotëm na tregon diçka shumë të bukur. Na thot që Zoti e di dhimbjen tonë. Zoti vuan bashkë me ne. Zoti vuan të bashkë me atë nën, e cila humbi djalin e saj të vetëm. Dhe për treguar dashurinë e tij, për treguar mirësinë e tij, për treguar që na fal, për treguar që na dof, Zoti e ngre këtë djalë nga të vdekurit, edhe e jep përsëri në nënës së vetë. Nuk ka gjë më të bukur të shikosh se si Zotit na don. Ungjilli i sotëm na jep shpresë, vëllezër e motra, sepse e dim që Zoti është bashkë me ne. E dim se Zoti na lë të sprovojmë, na lë që të provojmë besimin tonë tek ai. Ta tregojmë dashurinë tonë tek Zoti. Ta tregojmë besimin tonë tek ai. Edhe të vendosim shpresën tonë jo tek gjërat materiale. Të vendosim besimin tonë jo tek gjërat që një ditë do të humbasin. Po ta vendosim besimin tonë. Ta vendosim shpresën tonë tek Perëndia. Sepse ai është burimi i të gjithave gjërave. Ai na ka dhënë gjithçka. Dhe ai me urtësinë e tij e di se ku përshkon historia jonë dhe ku përshkon historia e gjithë njerëzimit. Për këtë arsye, Ungjilli i sotëm na jep forcë, edhe na jep ngushëllim, na jep edhe shpresë se Zoti në dhimbjen tonë është me ne. Amin.